Rënd asaj që ka thënë para i vitit dhe ta firmosi me letër që nuk do të jetë kryetari PD-s, apo është bërë pishmend se Enkeledi e mori seriozisht që është kryetar me firmën Baçës dhe shkoi të firmosi ato letra që i kërkon KQZ-ja. Këtë shkojnë provojnë nuk unë partit, subjektet politike, e majnë vetën nëja gjithë pashku ke votusi. Qëtë gjithë? 134 vula janë të registruar në gjykatën e Tiranës si subjekte politike. Ato vula vinë të këhollu dhe bëhen 3, 4, 5, mësa ne, kur shkon ke sovrani. Kështu që çdo subjekt politik, qujni legitim, pa legitim, zyrtare, pa zyrtare, me vul, pa vul, duhet shkojnë tek sovrani. 14 maj, apo 2025, kur të vind, ndanë se kujt i vlen vula 5 lek, dhe kujt nuk i vlen asi lek, le ta ketë vullën sa tepsi 500, na jo e bollokum e Zelbasanit që bëhet sot anesë, kur bëhet dhe. Ja. Kështu që për mu, do doja shumë që të shkonin. Cicë smicet që nuk qojmë letra tjera, po Basha ka dhe ndërheqen, se ka thonë publikisht, se është fakt një ofër botrisht, unë po them që në mas 25 prillit të 2021-it, publikisht në media, dha ndërheqje Nart Noga, Astrid Patozi, Jozefina Topalli. Publikisht. Sot e ke Nardi kryetar Partisë Demokristiane, Astrid kryetar Binje, Jozefina ka rënë këshillë kombëtar PD-s. Dhe në atë kohë, gazetarët në kryqëzonin mu, po ti do japësh ndërheqje nga kush i thash më? Se ti japësh ndërheqje do të jetë ta japësh nga gjë që e ke patur, çka kam patur? E qa? Pra, unë nuk ju besoj deklarat aq më shumë kur vjen nga njerëz që ta lënë dy fekun faqet, kur thotë të tërrein sa kalon, sa e jep dorën tërrein mbrapa. Qartë. Kështu që dorëheqjet është një lloj sikur PD-ja 2019 të gjen të thoshë i bëjmë thirrje ty që dorëzu mandatet do i djegë dhe mos plotson të letrat. Po mos plotson të letrat, nuk zëvendësoshin dot ata. Kur shkuan të plotësojnë një nga një letra të gjithë ata deputet. Po, qartë. Që lajthitën në mënyrë kolektive nga Basha i pari, e plotësuan atë kartonin, erdhën ke komisioni mandateve, ja çun ke QZ-s, Klement Zgurit, ke QZ-ja thirrje nga një jeta për të zëvendësu. Se vetëm në kuadrat deklarata politike që kam dhënë ndërheqjen do ikën nga mandati i praktikës së parlamentit, nuk i zëvendëson ato. Kështu që Basha nuk duhet mjaftohet me këtë. Ja ka borx edhe këtyre të katërve. Pra kur them të katër deputetëve. Edhe Gazit, edhe Enkeletit, edhe Juridës, edhe Gjekmarka, nuk e di kush është. Ja ka borx më. Ma e mos i rraj ata të paktën. Nuk shkon më kjo që unë jam i fort pas marr pjesë zgjedhje. E hangren i ja, ishte loj, është loj që i ka dalë boja. Ka dhënë nga ata që duan të gjinjen. Pra, jo. Me qef. Atëherë unë dyshoj që këta janë të sinkronizuar, ba, nuk duan të morin pjesë zgjedhje. Ka të mashtruar. Ja të dëgjojmë zotin. Unë e mendoj kështu. Pra unë do t'i doja të dyja shumë pjesë apo jo në zgjedhjen. Absolutisht Partia Demokratike, paktën ajo zyrtare, ka shfaq vullnetin dhe do marr pjesë në zgjedhje, duke u futur me 61 kandidat për, nga dritari, aty duon për të gjitha. Atëherë, zoti Celibashi, në vlerësimin tim personal, është një teknicien i nivelit lartë, sa i përket fushës zgjedhore, ka eksperiencën e vyer, dhe të tilla manovrash në vlerësimin tim nuk i shkojnë staturës ti, gjithmonë si teknicien the. Por këtu shfaqi këtë anën militanteske ti, duke zbatuar disa urdha politikë, sa i përket disa aspekteve krejt formale dhe procedurale. Dy janë arsyet cilat nuk ka pranuar të regjistroj Partinë Demokratike. Formulimi autorizimit, sepse Celibashi kërkon në përmbajtje të autorizimit të autorizoj zotin Alibej, zotin Bardhi, zotin Sefa, pra tre personat, për zgjedhjet që do mbahen me 14 maj të vitit 2023. Ndërkohë formulimi në autorizim është për zgjedhjet vendore të përgjithshme që mbahen në vitin 2023. Jo, lutem. Kush është kryetari juaj? Jam kurioz ta di. Kryetari i partisë formalisht. Po. Formalisht në regjistrin e gjykatës së gjysorë Tiranë është zoti Bash. Ndërkohë kryetari. Lutem, ndërkohë kryetari në detyrë me kompetencat. Një këshilli që në dijen time nuk ekziston. Ju këtë kryetari. Jo, ekziston ajo. Me vendimin e gjykatës së apelit ekziston. Pra ju jifni bashkë kryetari. Jo, vendimi i gjykatës së apelit mos e keni interpretuar. Jo, ekzistoi se do të thonë kjo ç'është këshilli kombëtar i Partisë Demokratike dal në kuvendin e korrikut 2000. Do të thonë ju keni kryetar bashkë, po bashkë ka dhënë dorëçën apo? Po ka dhënë dorëçën, është fakt i njohur botërisht që ka dhënë. Është fakt i njohur botërisht që zoti Basha nuk ka aktivitet. Ju keni kryetar. Aktivitet
politik. E keni pamë ndonjë aktivitet? Kryetari juaj, zotin Bashën, cilësinë e kryetarit të partisë. Po bra. Të gjitha kompetencat, ju vetë që keni burojë. Bashar, nuk e kanë parë në 3 vjet kur ishte kryetar tamam, që s'e morën zyrën, kjo nuk do të thotë diçka. Partia Demokratike sot ndodh në një situatë atipike, që kanë përshtypjen jo vetëm PD-a, por çdo forcë tjetër politike për 32 vjet, më korrigjoni nëse është gjendur para një situatë të tillë dhe të shtrirë kaq shumë në kohë. Pra jemi në situatë atipike. Zoti Cilibashi nuk ka pse ta lexoj ligjin në mënyrë kaq të ngurtë. Është vërtet që pika E, gërma E, e pikës 2, të neni 64, do ta lexoj ligjit, kryetari i partisë nënshkruan formularin deklaratën personale që nuk përfshihet. Atëherë, kryetari i partisë absolutisht, sepse kodi zgjedhor ka parasysh një parti që funksionon në kushte normale. Tash personalisht për sa kohë Partia Demokratike ndodh, po nuk mundet zoti Cilibashi me një interpretim gramatikor të autorizimit të penalizojë partinë e dytë, partinë e dytë më të madhe në vend apo partinë më të madhe opozitare. Unë ndaj opinion ndryshëm nga ju për Cilibashin. Unë jam viktimë e zonës Dushkut. Në PD-ja kur Cilibashi ka marrë 10 mandate deputet. Kjo ka qenë arsye që një komision për zgjedhjes. Kjo ka qenë arsye që një komision për zgjedhjes, un kam vajt Kastile, është nda 3 me 2 vota nga vjen kundër tij. E kam votuar kundër edhe në parlament. Ai është zgjedhur në kryet KQZ-s me pëlqimin e Bashës, sepse ishte ai dhe Ilir Ismaili. Dhe zoti Bylykbashi u erdhi, pasi u votu, doli dhe konsultu me kryetarin, që ishte kur unë isha tradhtari, armiku, e Basha ishte pro-amerikani, dhe tha që ne nominojmë për të shkarkuar zotin Rusmajli, dhe du pëlqem Cilibashin. Pra, Cilibashi, personalisht me mus, e kam armik, sepse më kam marrë mandatin 2001. Por, çështë e Cezarit, du të me e dhenë Cezarit. Ai nuk mund të regjistroj, se mund shkoa shtimë, e ke du ma regjistro, jo i ndritin për fajtësus, po Hasanin. A i thot, ma jep se e kam detyrim, unë kam, e kam akoma, unë se kam shkrej subjekt. Autorizimi, që fëse ka dyshime për vërtetësinë e autorizimit, ta qëjmë përgurri. Jo më e këtë më si bish, jo më nuk ka fëtë, nuk shkon me autorizimë. Nuk erdi Sefa nga rruga të regjistroj, e ka i mandat që... E di unë nga ka Sefa se e kam nga nahi e ime, po gjë të shikto. Tani, unë s'po them nga ka babën. Unë me letra, gjukat, po të shikosh përveç Bashës, është edhe Mysty Murrizi, kryetari i Lëvizjes Demokratike Shqiptare. Se unë se kam shkrij partitë. Nëse se ka shkrijas Petro Koçi, ku diun, se ka shkrijas Genci, Polo, se duhet do procedurë shumë më të mëdha për ta shkrisa për ta ngrit. Ajo. Dhe ai nuk mundet të çojë çdo lloj firme ti apo, sepse detyrimi numër 1 për të regjistruar një subjekt zgjedhor është të marrësh vërtetim gjykat të freskët të 45 ditëve të fundit që kush është kryetari i partisë X. Dhe këtë vërtetim, cili do të shkojë nga ju gjykata është detyruar ta japë një fot kryetari i partisë. Parashikime në kushte normale funksionimit partisë. Ligi nuk jep kushte të thitme dhe kushte normale. Zhvillimet e brendshme në Partinë Demokratike nxorën nevojën e ndryshimit antarët e KZS me firmë të Alibejës. Atë zhvillim brenda PD-s nxorën nevojën imediate të ndryshimit të disa dispozitave në kodin zgjedhor dhe sidomos në ligjin për partitë politike. Nuk ndryshon se ndryshon Cilibashi kodin zgjedhor. Ligji për partitë politike është i vitit 2000. Me president zoti Mejdani. Po çlidhe kam, ju po nuk i përgjigjet nevojave të fortë. Po dakord, po nuk i përgjigjet nevojave të fortë. Duhet të ndryshojmë zoti Mejdani. Argument politik, parlament. Duhet të ndryshojmë tashim parlament.